Në janar të 2021 ka nisur fiskalizimi i njëjtëve publike, ndërsa fiskalizimi subjekteve filloi në shtator të 2021. Kontabilisti Edison Oshafiu shpreh se pjesa më e madhe e bizneseve kanë filluar procesin e fiskalizimit, por nuk e kanë përfunduar. Oshafi shprehet se faza e parë është aplikimi për certifikatën elektronike të fiskalizimit. Në Pogradec, nga të dhënat jo zyrtare sipas Oshafit, pjesa më e madhe është e pajisur me këtë certifikat. Edison Oshafi tha gjithashtu se për bizneset fiskalizimi është një kosto plus. Duhet të theksojmë se shumë subjekte kanë realizuar vetëm blerjen e certifikatës elektronike dhe kanë menduar që kanë përfunduar procesin e fiskalizimit, por nuk është kështu. Akti normativ numër 27 i dalë në datë 1 korrik të vitit 2021, parashikon që do shtyhen sanksionet në kohë, në këtë periudhë tranzicioni prej datës 1 shtator deri në 31 dhjetor të vitit aktual, por ky akt në asnjë rast nuk parashikon që nuk do gjobis ose nuk do penalizoj subjekte të cilët bin gabime me dashje. Dënimet administrative lidhur me moslëshimin e kuponave të fiskalizuar ndahen në dy kategori. Kategoria e parë është moslëshimi i kuponave dhe faturave jo të sakta, i cili penalizohet me gjob 10.000 lekë, ndërsa moslëshimi fare në kategori dytë të moslëshimi i këtyre kuponave apo faturave datimore dënohet penalizohet në mas 50.000 lekë të reja. Procesi fiskalizimi është proces shumë i rëndësishëm, ne nuk kemi në dorë të ndryshojmë diçka, thjesht mund të zbatojmë ligjin. Dua të bithire gjithë subjekteve të Pogradecit që procesi fiskalizimit ka nisur që në datën një për pjesë më të madhe tyre që në datë 1 shtator të këtij viti dhe nuk është tyr siç ata mendojnë, nuk është tyr në datën 1 janar vitit 2022. Thjesht është tyr penalitetet që lidheshin me këtë ligj. Faleminderit. Matej ai shtoi se bazuar në udhëzimin numër 16 datë 3/4/2020 përjashtohen tre kategori: prodhuesit buqësor, fermer, subjekte të cilat nuk kanë qenë të detyruara që të lëshojnë faturë tatimore, pasi kjo bëhej nga blerësit nëpërmjet faturimit. Transporti urban, tipi autobus, vetëm brenda qytetit. Persona fizik të regjistruar nga drejtoritë rajonale tatimore si ambulant.